Pret njerë, pret, le të rinjë që aty se erë. No. Të gjithë ata që kanë nxit dhunën me thirrjet e tyre, qoftë ata që e quajnë veten lider shpirtëror, qoftë të tjerë si lider që dëshirojnë të mbajnë kaos në Kosovë, në format lloj-llojshme janë përgjegjës. Absolutisht janë përgjegjës. Dhe janë përgjegjës ata që në mënyrë më drejt për drejt kanë ushtruar dhunën vet. Me vet marrin e ndërtesës gjykatës së qarkut dhe gjykatës komunale në Mitrovicë. Dhe me sjelit e tyre që kanë qenë sjelit praktikisht, po them të instrumentuara, jo vetëm prej sjelit huliganësh, por të instrumentuar mirë për të krijuar një situatë pa qëndrueshme në Kosovë dhe të turbulencave që fara ata dëshirojnë të bëjnë. Dhe i thrasim, i inkurajojmë që t'i kthejnë në jetës normale edhe gjithat të tjerë që nuk dëshirojnë, që t'kem një jetë rahatshme edhe të qetë për gjithë. Këta njerëz të themit Kosovës, për këta brezat që janë tash, por edhe për brezat që vinë tash.